Në kuadër të ditës së pavarësisë dhe ditës së qlirimit, profesor Xhemal Meçi në bashkëpunim me Mifteninin e Pukës promovoi librin e tij më të ri, me titull Xhamia historike e Miftenisë Puk, Xhamia Kodërhani. Në këtë aktivitet mori pjesë Miftiu i Pukës Gëzim Kopani, përfaqësuesi i komunitetit të musliman të Shqipërisë Agron Hoxha, prifti i kishës katolike Zef Marku, historiani i njohur profesor Bajram Gjafa, studiusi Ali Hasani, kryetari i shoqatës mbarë kombëtare Bëtyçi Agron Gjedia, kolonel Bilbil Dervishi, Sabri Enushi e të tjerë. Pas hapjes së aktivitetit me hymnin kombëtar dhe prezantimin e protokollit nga moderatori i aktivitetit, regjizori Fran Vukaj, përshëndeti Miftiu i Pukës Gëzim Kopani, i cili foli mbi vjetërsinë dhe rëndësinë e xhamisë së Kodërhanit. Ashtu siç e kanë përmend historian, por dhe kujtesa e besimtarëve musliman, xhamia e Kodërhanit në Pukë është ndër xhamit më të vjetra të Miftinisë së rrethit Pukë. Sipas këtyre të dhënave, tregohet se ajo është e vjetër mbi 400 vjet, duke lidh vjetërsinë e saj me rrugën e karavaneve, e njohë ndryshe si rruga e Madhe apo rruga e Gjakoves. Aktivitetin e përshëndeti gjithashtu përfaqësuesi i komunitetit musliman të Shqipërisë Agron Hoxha, një herazi drejtor i arsimit. Me interes u dëgjua fjala e profesor Bajram Gjafa, i cili falenderoi profesor Xhemal Meçin për botimin e librit i cili pasqyron vlerat historike të komunitetit musliman të Pukës. Përshëndetje profesor Xhemal Meçit, i cili me shumë marifet ka ditur të më vjedh mua, e të më bëj pjesë e komunitetit të Pukës, me gjitha ato aktivitetet që kemi bërë për të Pukën, që ka bërë profesor Xhemali, por që unë jam shtuar si shëqërus i kësaj. Nuk kam përgatitur ndonjë material, si dironë kam shumë të vështirë t'i besoj gojës time. Si rregull, unë ato fjalë që i them, i shkruaj. Aktivitetin e përshëndeti dhe studiusi Ali Hasani, si dhe prifti i kishës katolike, i cilin ndër të tjera tha. Me të vërtetën kanë një respekt edhe nga ana e mos, por edhe nga ata që ka i ban, sepse është një person i cilin gjithmonë me heshtje, me përkushti, mundohet për me transmitu mirësin, si duhet për me pas të mënë, përdor këtë term, falni nëfta, por të mënë si një gjysh, i cili mundohet për me transmitu shumë gjanet mira, pozitive, të jetës e ti. Autori i librit, pasi falenderojt pranishmit për pjesëmarrjen, si dhe bashkëpunëtorët që mundësuan botimin e këtij libri, bëri një përmbledhje të përgjithshme duke vlerësuar vjetërsinë e xhamisë së Kodërhanit. Dëshmi historike në shekuj për Kodërhanin, qytet, dhe xhamin historike të qytetit Pukës. Duke parë këtë xhami në maje të kësaj kodre, Kodërhani, lind pyetja sepse këtu nuk ka as godinë, as ndërtime shoqërore publike në afërsi. Sigurisht kjo pyetje duhet të ketë një përgjigje. Dhe përgjigje është se këtu 90 vjet më parë, thot Frank Bardhi, me 1637, dhe më thënë me 1527, u ndërtua kështjela me emrin Dukajgjine. Takimi u mbyll me një poezi të interpretuar nga regjizori i Pallatit të Kulturës Ndueshyti, Kiara Gjergji, e cila nxjerr në pah luftën adhetare të haxhallarëve të rrethit të Pukës në mbrojtje të Adheut. Kush e filloi këtë luftë më parë? Kush e nisi luftën me Serbi? Haxhallar të Malit Zi, Sadik Hoxha i Malit Zi, Osman Hoxha e Baram Haziri, Osman Hoxha i Trim Dai, kanë nis luftën me Serbi. Në një pru kanë mbet 2000.